Kampionja e njohur e notit botëror Federica Pellegrini ndahet nga një tjetër trajner. Notarja italiane vazhdon të ketë probleme sa i takon trajnerëve, teksa aventura e trajnerit të fundit që stërviste Pellegrinin, Federico Bonifacenti, ka zgjatur vetëm 3 muaj e gjysmë. Në realitet ka qenë vetë trajneri Bonifacenti që ka shkëputur marrëdhëniet me sportistën e notit Pellegrini. Tekniku i njohur italian i notit ka dhënë si arsye të këtij divorci pamundësinë për të punuar me Pellegrinin në dy qytete, Verona dhe Rom. Kjo për shkak se Federica Pellegrini si rregull duhet të stërvitej në Verona, por në realitet pas lidhjes së saj të dashurisë me Filippo Magninin, ajo transferohej shpesh në Rom për të kryer stërvitje dhe itinerarin e lëvizjes mes Veronës dhe Romës duhet ta kryenin edhe dy trajnerët e saj, Bonifacenti dhe Claudio Rossetti. Vetë trajneri i dorëhequr Bonifacenti ka mohuar që të ketë pasur probleme të tjera me Pellegrinin, përveç se shpjegimit që dha në lidhje me lëvizjet e shpeshta të sportistes nga Verona në Rom. Tani Federica Pellegrini, si shpjegoi edhe vetë notari e njohur, duhet ja nisë sërish nga zero në lidhje me përgatitjet për Europianin e notit, që nis pas dy javësh, pa haruar edhe përgatitjet për Olimpiadën e ardhshme në Londër. Bashkëtesa mes teknikut Federico Bonifacenti dhe kampionës së notit Federica Pellegrini zgjati afërsisht 3 muaj e gjysmë, teksa sportistja kishte prishur marrëdhëniet më parë pas botërorit të Shanghajit në muajin gusht me ish-trajnerin francez Philippe Lucas.